Në fillim të shfaqjes së pandemisë COVID-19, kur numri i të prekurve ishte disa dhjetra, në rrugët e Prishtinës lëvizjet ishin të pakta, dhe ata pak që lëviznin respektonin distancën fizike dhe mbajtjen e maskave. Sot, kur numri i të prekurve është mbi 3.000, të pakt janë ata që shihen me maska në fytyrë apo duke ruajtur distancën mes vete. Psikologu Naim Telaku e shpjegon këtë si shpërfaqje të frustrimit të mbledhur që nga koha izolimit. Ajo mbyllja që ishte ekstreme që e patëm me shfaqjen e pandemisë, pa tjetër që e ka rëndu, dhe më thonë, aspektet ndryshme gjandjen e qytetarve njerëzve, edhe do më thonë, ajnë gujim, a izolim për atë kodë, do më thonë, ka s'jil sigurisht shumë frustrim të qytetarët, edhe pastaj me mundësit e para, do më thonë, për hapje, është frizur rastin. Një arsye tjetër, si pas Zotit Telaku, është edhe mosbesimi i qytetarve në institucione, si dhe paqartësit e shkaktuara nga informacionet me burimet të ndryshme e shpesht të dyshimta. Pastaj pasja informacioneve në disa raste kontradiktore, do me thonë, disa institucione flisin për një rrezikshmëri shumë të madhe të virusit, në anën tjetër kishte institucione tjera cilat gjithashtu edhe mund themi që kanë pas edhe kredibilitet për me folë për virusin, cilat e trajtonin, do me thonë, situatën si kur themi njërin nga griprat që na atakojnë zakonisht, me një rrezikshmëri ndoshta pakës më të lartë, edhe do me thonë, rekomandimet e këtyre të fundit sigurisht që e kanë pas efektin e tyre. Muaji që po e lëm pas shënoi rritje shqetësuese të numrit të prekurve nga koronavirusi, duke bërë që autoritetet të fillojnë këtë javë zbatimin e masave shtesë për parandalimin e tij. Zoti Telaku tërheq vëmendjen te zgjidhja personale e disa njerëzve që ta kalojnë këtë situatë përmes imunizimit natyror. Imunizimi natyror teknikisht mund tjetë edhe zgjidhja vetme që e kemi në dispozicion, për shkak se lajmet për ndonjë kurim përmes medikamenteve të do me thonë së mundjet që shkakton virusi nuk janë shumë të mira, pastaj në fillim e shfaqin e pandemisë në u folë shumë që ndonjë vaksin mund tjetë e gatshme së shpeti, mirë, po me kalimin e kohës u zbehen, do me thonë, të paralajmërime dhe nuk po duket si kur kemi një vaksin e cila shumë shpet mund të naservohet. Edhe të i posë parasysh gjitha këto elemente me parashikimet ndryshme që po bohen, po flitet që virusi mund tjetë në mesin tonë për muaj të tërë, ndoshta edhe për vite teknikisht, do me thonë, edhe kur njerës të mendojnë në linja ka qafat gjata, respektimi i masave në një vend ku nuk ka pas të azojnë kulturë të bartjes e maskave, si që mund ketë në vendit të ndryshme aziatike të tjera, do me thonë mund të bëtë maj vështirë respektimi i masave të tjela. Si do qofta ju bënthiri institucioneve që të profilizojnë masat parandaluese ndaj virusit COVID-19, me që masat duhet të përshtaten me nevojat e qytetarve. Deri tash në Kosovë, 55 persona kanë humbur jetën nga pasojat e koronavirusit, ndërkaq 1707 të tjerë janë shpallur të shëruar. Në qendrën klinike universitare të Kosovës janë duke u trajtuar 141 persona të infektuar, prej të cilve 4 në gjendje të rënd kritike me frymarje të ndihmuar me respirator. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.